Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić sot në një drekë pune do të takohet me këshilltarin special të sekretarit të shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Derek Chole, njoftoi shërbimi për shtypi presidentit. Vizita Sholes në Beograd është pjesë e turneut të tij të Ballkanit perëndimor gjatë së cilit tashmë ai ka vizituar Shkupin dhe Prishtinën. Në Serbi ai do të takohet edhe me kryeministren Ana Brnabić dhe ministrin e punëve të jashtme Ivica Dačić. Përveç Sholes në Beograd duhet të mbri edhe i dërguari special i Shteteve të Bashkuara Gabriel Escobar dhe Spencer Boyer, i dërguari special për Ballkanin perëndimor në Pentagon. Shqiptari lart i Departamentit të Shtetit, Derek Chole, tha dje në Prishtinë se është domosdoshme formimi urgjent i Asociacionit të Komunave Serbe, duke shtuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk i përkrahin arrazhimet që janë në kundërshtim me vendimet e gjykatës kushtetuese të Prishtinës. Serbia nuk është e interesuar për arritjen e një marrëveshje kornizë me Kosovën, ka thënë kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervistë për gazetën austriake Standard, ku ka përsëritur kundërshtimin e tij ndaj themelimit të Asociacionit të Komunave Serbe, se siç tha ai, kushtetuta Kosovës nuk lejon shoqatat e bazuara në kritere etnike. Në pyetjen për formimin e Asociacionit të Komunave Serbe, Kurti i referuar planit të Ahtisarit duke theksuar se paragrafi i parë i këtij dokumenti thotë se Kosova duhet të jetë një shoqëri multietnike. Ai shtoi se nuk e kupton pse marrëveshja e Ahtisarit nuk i mjafton serbëve në Kosovë, ku si thotë ai mbron shumë të drejtat e pakicës serbe në Kosovë, por kërkojnë edhe formimin e Asociacionit të Komunave Serbe. Në të njëjtën kohë, ai tha se është rëndësishme që Kosova të marrë njohjen e 5 vendeve antare të Bashkisë Evropiane që nuk e kanë njohur deri më tani, duke thënë se atmosfera tani është më pozitive, por se nuk ka hapa konkrete pas aplikimit për antarësim në Bashkinë Evropiane. Kurti bëri të ditur se së shpejti do të dorëzohet edhe kërkesa për pranim në paktin e NATO-s. I dërguari special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, ka thënë se Asociacioni i Komunave Serbe është obligim ligjor i Kosovës dhe se nuk mund të shmangët kësaj përgjegjësie, transmeton koha ditore. Asociacioni i Komunave Serbe është obligim juridik ndërkombëtar i Kosovës, Serbisë dhe Bashkimit Evropian që udhëhoqi procesin dhe ne vendosëm ta mbështesim. Prandaj, një palë apo një individ nuk mund të shpëtojë nga kjo përgjegjësi, tha Escobar. Escobar shtoi se ka dëgjuar propozime shumë konstruktive nga shoqëritë civile të grupit multietnik që dëshirojnë të formohet Asociacioni i Komunave Serbe, si edhe nga organizatat hulumtuese që sugjerojnë se si mund të funksionojë pa rrezikuar funksionalitetin e Kosovës apo kushtetutën dhe ligjet. Britania e Madhe planifikon të dërgojë 7 pjesëtarë të forcave të sigurisë së Kosovës në ishaj Falkland në një mision paqërus që mund të zgjasë deri në 3 vjet, por me mundësi vazhdimi. Këtë kundërshtoi ashpër Ministria e Jashtme e Argjentinës, pasi aspiratat e tilla janë në kundërshtim me rezolutën e OKB-s, shkruan Politika. Sipas informacioneve jo zyrtare të kësaj gazete, Britania e Madhe dhe institucionet e Kosovës po ndërtojnë edhe 2 baza policore në veri të Kosovës, kështu që deri në prill do të jenë 6. Është planifikuar edhe ndërtimi një baze ushtarake në vijën administrative me Serbinë qendrore. Si shteksojnë me tej Politika, mbështetja fuqishme ushtarake e Londrës për zhvillimin e FSK-s ka qenë e dukshme viteve dhe është reflektuar jo vetëm në stërvitje, por edhe me dhuratët e armave moderne, sistemeve antitank dhe baterive raketore. Komisioni për Liri Civile, Drejtësi, Punë të Mbrëndshme i Parlamentit Evropian ka votuar sot liberalizimin e vizave për Kosovën. Është bërë e ditur në Twitterin zyrtar të këtij Komisioni të Parlamentit Evropian, ku thuhet se 48 eurodeputet votuan pro vendimit, 7 ishin kundër dhe 3 abstenuan. Si që tha, vendimi duhet të votohet në seancën plenare të Parlamentit Evropian. Parlamenti Evropian deri më tani ka pasur mbështetje të fuqishme
rëndësishme për liberalizimin e vizave për Kosovën, parlamenti po ashtu bëri presion vendeve të bashkimit e Europian që të miratojnë sa më shpejt vendimin për heqin e vizave për qytetarët e Kosovës, të cilët janë të vetmit në rajon që nuk mund të udhtojnë pa viza në vendet e bashkisë Europiane. Zëdhënësi i qeverisë së Kosovës për Parim Kryziu ka thënë sot se konkursi për rekrutimin e policëve të ri është i hapur për të gjithë ata që i plotësojnë kriteret dhe se Kosova nuk dëshiron të parajashtojë askënd nga institucionet apo të zëvendësojnë serbët me shqiptarët. Ai këtë tha për Radio Europën e Lirë se institucionet e drejtuara nga Albin Kurti poftojnë serbët të aplikojnë në konkurs, veçanërisht ata që nuk kanë pasur mundësi të punojnë në sektorin publik më parë. Ne duam që serbët të përfaqësohen në institucionet tona multietnike, tha Kryeziu. Policia Kosovës nuk është përgjigjur në pyetjen se a ka të interesuar në konkursin e shpallur dhe nëse kanë të drejtë të aplikojnë ish policët që kanë dhënë dorëheqje. Moti sot do të jetë mesatar deri plotësisht i vranët pa reshe një pjesën më të madhe të vendit, në zonat malore dhe veriore në disa pjesë me reshje bore. Temperatura më lartë e ditës do të jetë nga 4 deri në 8 gradë Celsius.